Çka i bje vitit 2026? Politikisht për të. Dështim, dështim total, përçarje, ndërsymje e grupeve caktume të një farë makinacioni për me etiketu edhe me armiqsu njerëzit, e që kjo është e rrezikshme edhe kom paralajmëru edhe ma përpara, kjo mundet më shku, nëse thellohet, mundet më shku dhe një situatë që nuk kom qef mja lon emnin unë. Edhe pastaj konsekuencat e kësaj, pasojat e kësaj, zgjasin me vite, disa veprime që i ka bo kjo qeveri edhe ky njeri, praktikisht me qëto farë rrjetet e qëtë farë makinacioni, këto ndoshta koha i rikuperon, po ndoshta do as nuk rikuperohen. Do më thonë, janë dome të parikuperueshme që ne ka bo. Nuk, tash, ndoshta me thonë nuk pe di ku e ka qëllimin, mirë po ky qëllimi po shihet.